Përshëndetje. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale ju informon rreth situatës epidemiologjike në vend. Gjatë 24 orëve të fundit, në vendin ton janë kryer 932 testime për vlerësimin e infektimit nga virusi SARS-CoV-2 dhe janë konfirmuar pozitiv 155 persona. Shpërndarja gjeografike e rasteve pozitive ditore është si më poshtë vijon. 34 raste në Tiranë, 24 raste në Durrës, 12 raste në Kruj, nga 9 raste në Korçë dhe Lezhë, 8 raste në Elbasan, nga 7 raste në Kurbin dhe Vlorë, 6 raste në Gjirokastër, 4 raste në Kukës, nga 3 raste në Firë, Kavaj, Përmet, nga 2 raste në Shkodër, Devoll, Lushnje, Mirdit, Tropoj, Mallakastër, Divjak, Peqin, Kolonjë, Gramsh dhe nga 1 rast në Mat, Ura Vajgurore, Klos, Dhor, Maliq, Patos. Në 24 orët e fundit janë shëruar 55 qytetar, duke e çuar numrin e të shëruarve në 3871 që nga fillimi i epidemisë. Aktualisht në spitalin infektiv dhe Shefqet Ndroqi po trajtohen 95 pacient të konfirmuar pozitiv me COVID-19, 12 janë në terapi intensive dhe 4 prej tyre janë të intubuar. Ju informojmë se në 2 spitalet COVID janë gjithashtu duke marrë shërbim të specializuar dhe 12 qytetarë të cilët kanë qënë pozitiv me COVID-19 dhe aktualisht janë të negativizuar, por po vijojnë të marrin trajtim spitalor për pasojat e sëmundjes. Një punë e madhe po bëhet në 2 spitalet COVID, ku përveç pacientëve të konfirmuar pozitiv me COVID-19, po vijojnë të marrin trajtim edhe pacientë të dyshuar, të cilët po trajtohen sipas protokolleve përkatëse. Pavarësisht përpjekjeve të mjekëve, fatkeqësisht në 2 spitalet COVID nuk e kanë fituar dot betejën me sëmundjen dy qytetare nga Tirana. Një 61 vjeçare dhe një 69 vjeçare me sëmundje bashkëshoqëruese. I shprehim ngushëllimet familjarëve. Ministria Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale rikujton dhe njëherë qytetarët dhe bizneset se vendosja e maskës dhe barierave mbrojtëse në ambientet e mbyllura është e detyrueshme. Bizneset duhet të zbatojnë me rigorozitet masat dhe protokollet e sigurisë për parandalimin e përhapjes së infeksionit. E vetmja mënyrë që të kufizojnë përhapjen e SARS-CoV-2 është të zbatojnë masat e higjienës, distancimin fizik, mbajtjen e maskës dhe barierave mbrojtëse dhe shmangjen e grumbullimeve të çdo lloji.